Blokimi i procesit të legalizimeve të banesave ka nxjerrë në protestë rreth 200 familje në zonën që njihet si pylli i sodës në qytetin bregdetar të Vlorës. Ndërprerja e procesit të legalizimeve ka ardhur me pretendimin se territori ku janë ndërtuar shtëpitë i përket bashkisë së Vlorës, ndërsa kjo bie në kundërshtim me ligjin për legalizimet, ku janë përcaktuar qartë se në cilat raste ndërpritet ky proces. Ndërprerja e procesit ndodh atëherë kur ka studime urbanistike për zonën, kur një zonë specifike përcaktohet si turistike dhe kur ka distancë nga via ujit ose bregdeti, ndërkohë që asnjë prej këtyre rasteve sipas banorëve nuk lidhet me zonën ku ata kanë ndërtuar. Ne jemi për çështje politike. Jemi për çështje pronësie. Kemi 23 vjet që banojmë këtu, kemi derë djersën tonë, djersën e familjes, djersën e fëmijëve tanë që akoma i pojlun kockat edhe djersën dhe gjakun e tyre në përbot. Të vëri dorë shteti, ne duam legalizime se ne të vdekur dalim gjëna shpiti. Faleminderit. Edhe sot nuk kam marrë lejnë e legalizimit. Atëre, çfarë kërkojnë me nga njëta? Banorët kërcënojnë me përshkallëzim protestash nëse kërkesat e tyre nuk merren parasysh.